Së pari, një falënderim të përzemërt të gjithëve ju të pranishëm në këtë sallë që gjetë kohën në një kohë pak jo të përshtatshme që të jeni sot këtu. Një përshëndetje të përzemërt të gjithë qytetarëve që do ndjekin këtë paraqitje që bëj sot para jush. Të dashur miq, të dashur qytetarë dhe qytetarë. Jam këtu sot pothuajse një vit pasi Home Office më shpalli mua non grata me akuza absolutisht falso për lidhje me krimin organizuar që kërcënonin sigurinë e mbretërisë bashkuar dhe përdorim të pushtetit për pasurimin tim të familjes ish këshilltarit tim elektoral Damir Fazliç dhe aleatëve të mi. Pas këtij vendimi të cilin e komunikoi në parlament Edi Rama, unë deklarova se çdo gjë në letrën që më dërgoi Home Office bazohet një lloj si në rastin e departamentit shtetit në shpifje dhe trillime që kanë në bazë korrupsionin transnacional të diplomatëve britanik në Tiranë. Një lloj si në rast të sekretarit Blinken vendosa të padis në gjykat për shpifje ambasadorin britanik King Smith dhe titularin pa emër të Home Office që kishte firmosur letrën nga ky institucion me të cilën unë u njoftova. Mirë po, si pas ligjeve britanike, duhej që unë para se të shkoja në gjykat dhe të paraqisja padinë time me shkrim, padinë time për shpifje, duhej të paraqisja një ankesë me shkrim në komisionin administrativ, i cili nuk është gjykat, por në fakt funksionon si mbi parimet e një gjykate. Ky komision ju ka dërzuar avokatëve të mi faktet, burimet, provat në të cilat është bazuar vendimi i Home Office ndaj meje. Ndaj edhe unë kam paraqitur në këtë raport për ju, për t'ju njohur ju, publikun shqiptar por dhe ndërkombëtar, të gjitha këto dokumenta. Këtë raport do ta quaja raporti i transparencës mbi shpalljen non grata të Sali Berishës nga Home Office. Për fat të keq, nuk mund ta bëj këtë për shpalljen non grata nga Departamenti i Shtetit, mbasi edhe 2 vite pasi është marrë ky vendim, Departamenti i Shtetit nuk ka paraqitur asnjë provë, fakt apo dokument ndaj askujt përfshi këtu kongresmenëve të Kongresit Shteteve të Bashkuara, përfshi këtu mediave transishme në Shtetet të Bashkuara dhe askujt tjetër. Në faqet e këtij raporti paraqiten të gjitha të vërtetat. Nga errësira vjen dritë. Korrupsioni transnacional që sponsorizoi sankcionimin tim del në dritën e diellit. Me prova, fakte dhe dokumenta tronditse, dhe jo vetëm për shqiptarët, tronditse për gjithë botën përsa i përket shkallës dhe nivelit korrupsionit që qëndron mbrapa këtij vendimi. Qëllimi i këtij raporti nuk është që të demonstrojë pafajsinë e Sali Berishës përballë akuzave të turpshme dhe të padrejtë që më janë bërë, jo aspak. Pafajsinë time e ka vërtetuar periudha 2 vjeçare gjatë cilës krye diplomati i botës nuk paraqiti dot asnjë provë, fakt apo dokument të vetëm që të vërtetoj akuzat ndaj Sali Berishës. Dhe të sigurt të jeni, kjo nuk ndodhi jo se kanë frikë nga Sali Berisha, apo se e kursejnë Sali Berishën, por sepse nuk ka asnjë të vërtet në atë vendim. Dhe në lidhje me këtë, sfida ime është ende e hapur, paraqisni një provë të vetme dhe unë largohem përfundimisht nga politika.
pse paraqes sim sot këto materiale këtu para jush Republikut Shqiptar? Këtë material po publikoj sepse çdo shqiptar sot duhet kuptoj çfarë po ndodh me kombin e tij. Këtë material po e publikojmë sepse kushdo që do e lexojë do kuptoj një të vërtetë të tmerrshme. Një të vërtetë e cila nuk manifestohet vetëm me shpalljen time non grata. Kjo e vërtetë u pa në qartë në shpërthimin e skandalit me Gonigal. Kjo e vërtetë u pa në grabitjen mafioze që u bë vulës Partisë Demokratike në prag të zgjedhjeve me insistimin e me Gonigalit me fustan guvernatorës Juri Kim dhe naturisht me vulletin e hekur Tedi Rams. Kjo vërtet u pa në fasën elektorale të zgjedhjeve të 2023-it. E vërteta që paraqet ky raport, kjo e vërtet e të mërshme është se opozitë shqiptare po i bëhet një sulm i hapur me synim për ta zgjesuar atë. Kush po organizon këtë sulm ndaj opozitës? Për turpin e çdo shqiptari, këtë sulm e organizon vetë kryeministri Edi Rama dhe bashkë me të mafia më e rrezikshme e planetit, mafia e George Soros. Përfitoj nga rasti të rikujtoj çdo shqiptar që mos krijoj kur përshtypjen e gabuar se vetë Shtetet e Bashkuara apo Mbretëria e Bashkuar fshihen pas këtij sulmi. Përkundërzi, këto shtete të mëdha aleate të përjetshme të Shqipërisë janë në një farë mënyrë viktimë në këtë histori, viktimë të disa mollëve të kalbura që kanë rënë në rrjetin e marimangës George Sorosit, mollë të kalbura si Meg Gonigal, që sot gjendet mbrapa hekurave, apo guvernatorja Juri Kim, që u largue nga Shqipëria si kur tishte sekretare e Partisë Socialiste. Është më rëndësi kontare që çdo shqiptar të lexoj këtë raport, sepse të shkatrosh opozitën një vendi është mënyra më moderne e pamshirë e shkatrimit të një kombi. Rasti i Shqipërisë dëshmon se mjafton të shkatrosh opozitën dhe mund të grabisish, të çpopullosh një komb pa asnjë vështirësi, siç po ndodh sot me kombin shqiptar. Duhet ju kujtojmë këtu se mafia Soros ka qenë prezente në çdo projekt antishqiptar të viteve të fundit në rajon. Ballkani i hapur, ndarja e kufive të Kosovës, kanë patur si padrino George Sorosin dhe fondacionin e tij. Ka qenë ndërhyrje e partnerëve europian që parandaloi konkretizimin e këtyre projekteve katastrofë e vërtet për Shqipërinë. Por mafia Soros është më shumë se antishqiptare. Ajo tani është antinjerëzore. Të fshehur prapa ideologjisë ekstremit të majt, ata kanë në agendën e tyre shkatrimin e familjes, shkatrimin e partive konservatore. Ishte po kjo mafje që para disa ditëve nxiste shkeljen masive të drejtave të njerëzit, vaksinimin e detyruar, duke shtruar vaksinën në një agjend dhunimi të tmerrshëm të drejtave të njerëzit. Kto dihen botërisht. Ishte Elon Musk që thash për i mirë se George Soros urren njerëzimin. Është ish presidenti Donald Trump që e konsideron atë armik të rrezikshëm të Shteteve të Bashkuara. Është kandidati për presidenti Shteteve të Bashkuara Ron DeSantis, që ka folur gjithashtu për Sorosin si një armik të vërtet të vendit të tij. Por më lejoni pak të dal nga modestia. Është Sali Berisha që 7 vite më parë në forume ndërkombëtare ka cilësuar George Sorosin si një gjeni negativ dhe monster e njerëzimit. Dhe për mua ai i till është. Si që përmenda pak më parë, raporti do bëhet publik për çdo shqiptar dhe ftoj çdo shqiptar në qoftë se intereson ta lexoj. Pasi të vërtetat e verifikuara me prova, fakte dhe dokumenta paraqiten në këtë raport, e paraqiten në raport të i kalojnë çdo imagjinat. Kemi publikuar dhe një variant në anglisht të raportit, kjo sepse të vërtetat janë aq të ndice, sa është interes në gjithë botës të mësoj për këtë rast flagrant korrupsionit transnacional.
Shumë media serioze ndërkombëtare kanë shprehur interes të veçantë për mbuluar rastin, por janë njohur kur janë njohur me specifikat e raportit. Prandaj po përgatisim materialin që krahas betejë gjyqësore do zhvilloj edhe një fushat transparentse mediatike ndërkombëtare nëpërmjet mediave. Kjo duke përdorë të vërtetat e këtij raporti, së bashku me raportin e farsës zgjedhore dhe një, si një pjesë e planit të shkatrimit të opozitës shqiptare dhe kombi shqiptar. Për kuptuar më mirë se çfarë paraqitet brenda këtij raporti, do ndalem në disa pjesë kyçe që janë me interes të madh. Së pari, çdo shqiptar kërkon të di cilat janë dokumentat e famshme ku është bazuar vendimi për shpalljen time non grata? Sot do i paraqes ato. Dokumenta zyrtare të dorëzuara nga Home Office. Ato tregojnë tre burime informacioni ku është bazuar vendimi i Home Office. Burimi i parë, Fondacioni Shoqëria e Hapur George Soros. Kjo fjalë natyrisht të zgjon vetëm të qeshura, se është e vetkuptueshme. Burimi i dytë, media të ndryshme, konkretisht Birn, Balkan Insight, Reporter Al, dhe e dini kush është sponsori publik i këtyre mediave. Super spekulanti i botës George Soros. Sërish dhe kjo shoqërohet me të qeshur për shkak të absurditetit. Burimi i tretë dhe i fundit, akuzat e kundërshtarëve të mi politik, Edi Rama, Erjon Velia, Lurzim Pash, akuzat publike, të përcjella si të vërteta pranë qeverisë së tij nga ambasadori King Smith dhe pararësi i tij Norman Duncan. Pra, shpallja ime non grata është bazuar tërsisht në informacionet që janë vënë në dispozicion nga Soros, Rama, Velia dhe Basha dhe dezinformimi që i ka bërë po kështu me këto informacione Alistair King Smith dhe pararësi i tij Norman Duncan, qeverisë mbretërisë bashkuar. Akuzat për leti marrin tani. Akuzat për lidhjet e mia me krimin organizuar që rrezikojnë sigurinë e Britanisë madhe. Sot është fillim jave, na i leti përcjellim me humor. Do ndalem tani në fjalë që ka pranuar shprej misht, në fjalë që ka pranuar shprej misht Home Office lidhur me akuzat specifike që mi janë bërë. Këto fjalë të shastisin. Një, për lidhjet e mia me krimin organizuar Home Office është shprehur se vijnë nga raportime që nuk ofrojnë prova konkrete. Dy, Home Office pranon se këto raportime, pranon këto raportime që nuk ofrojnë prova konkrete, sepse vërtetohen në rasti Fatjon Dauti. Do me thënë, kanë raportime që nuk ofrojnë prova, por gjithësi pavarësisht se nuk kanë prova, i pranojnë këto raporte për shkak të lidhjes time me Fatjon Dautin, një njeri që në jetën time nuk e kam takuar dhe njohur kurrë. Po mirë, të shohim të paktën çfarë provash kanë paraqitur për Fatjon Dautin. Ju lutem, dëgjojini çfarë shkruajnë. Pak paragraf më poshtë, Home Office është shprehur se nuk ka qenë në gjendje të provojë mjaftueshëm se Berisha ka lidhje personale me Fatjon Dautin. I keni të gjitha në raporte. Janë të pabesueshme, por janë reale. Rasti tjetër, tani sa për djeni, Fatjon Dauti është një mbështetës i Partisë Demokratike, ka qenë fare i afërt, nuk ka asnjë funksion në PD, por mbështetës dhe më shumë se mbështetës i Lurzim Bashës. Kjo është me dokumenta, po unë nuk merre me atë punë, unë se kam takuar kur, një ditë kur shkua me datën 20, isha i rrethuar nga gjitha anët me gazetarë, kur hypëm në katë dytë në Seli, një njeri shtyu derën, hapi derën me shqen, dhe Lurzim Basha lëshoj me një herë akuzën se Berisha shoqërohet nga trafikant të ekspulsur nga Britania e Madhe e tjerë tjerë me radhë, dhe unë pyeta çfarë është ky, më thanë që ky është ky dhe kaq. Kjo është historia
lidhja ime me krimin organizuar që kërston Britaninë e Madhe. Ky është i ekspulsuar nga Britania e Madhe, mos gabon vitin 2018. 2. Rasti 2, Damir Fazliç. Si pas Home Office e ka mbrojtur kur ka ndalë fakte për inkriminimin e ti. Lidhjet e mia me Damir Fazliç, për cilën si pas Home Office unë kam ndërhyrë kur për atë ka ndalë prova inkriminuese, burimet janë Birn, Balkan Insight, Reporter Pik Ail të super spekulantit George Soros. Damir Fazliç është biznesmen, shtetas britanik, i cili nuk ka qenë kur i inkriminuar apo dënuar në Shqipëri, në Mbretërinë e Bashkuar dhe në ndjenjen time në asnjë vend tjetër. Ndaj tij në Shqipëri nuk kanë dalë kur prova dëmtarisë inkriminuese gjatë kohës kur unë kam qenë kryeministra apo më vonë. Në vitin 2009, Ina Rama, prokuroria shqiptare, në një hetim ndaj tij të nxitur me forcën më të madhe nga Partia Socialiste me presion mediatik, sepse Fazliç kishte transferuar para nga një llogori offshore në blerjen e një toke private, një transferim i tillë aso kohë nuk ishte i ndaluar nga legjislacioni shqiptar. Dhe pas hetimit, Fazliç u gjet se s'kishte shkel asnjë ligj. Por në një moment kur Fazliç po ikte nga Shqipëria në aeroport, prokuroria në shkeljet kushtetutës dhe të ligjit kërkon arrestimin e tij pa lëshuar mandat arresti. Asnjë shtetas shqiptar, as i huaj nuk mund të arrestohet në kundërshtim me përcaktimet e procedurës kodit penal dhe kushtetutës së vendit. Kur prokuroria i dërgoi kërkesë me shkrim Fazliçit që të paraqitet para saj, ai erdhi atje ku ishte, u paraqit, u përgjigj të gjitha pyetjeve dhe pas 8 muajsh prokuroria konkludoi se ky s'kishte shkel asnjë ligj. Tani, e treta, akuza për lidhje me krimin organizuar. Lidhjet e mia me bandën e Elbasanit. Burimi Lulzim Basha. Lulzim Basha, president. Edhe në të rast, ambasadori King Smith ka përcjell tek Home Office një shpifje të radhës të ish-kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili në nëntor të vitit 2022 deklaroi se Berisha po mbledh firmat e delegatëve të Elbasanit për thirrjen e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike me ndihmën e Suel Çelës. Unë ju përgjigja aty për aty, këtij trillimi të turpshëm dhe publikisht ju përgjigja, duke nxjerr fakte që demonstronin të kundërtën. Mirë po, korrupsioni bën të vuhesh nga aleksia dhe të zhduk edhe memorien. E them këtë se ambasadori King Smith dhe paraardhësi i tij, që tani punon në Home Office në këtë sektor, mjafton të kishin lexuar në internet dhe do gjenin që këto vite në opozitë, Sali Berisha ka denancuar bandat dhe banditët e Elbasanit, që të gjitha pa përjashtim, dhe të gjitha qyteteve të Shqipërisë, me emrat banditëve, me emrat bandave, me vrimtari dhe ngjarje, me lidhje të tyre me zyrtarët, më shumë me zyrtarët, miq të ambasadorit, më shumë se të gjithë politikanë shqiptarë të marrë së bashku. Ja u them këtu, nuk e kam bërë kur se më kanë kërcënuar, jo. E kam bërë se ata kërcënojnë qytetarët dhe në veçanti kërcënojnë mediat, dhe në qofë se dikush nuk ja u përmend emrat, nuk i citon me emër, edhe mediat e kanë të vështirë t'i përmendin me emra. Dhe unë përpiqem t'u prij atyre në denancimin me emra që t'i kompleksoj dhe ata të ndohen para publikut si që janë kriminel. Përveç kësaj, para se të mashtron të qeverin e ti për lidhjet e mia me krimin, King Smith dhe paraardhësi i tij në Tiranë ka bekuar trillimet e tij, mjafton të kishte hapur dosjet e bashkëpunimit të Shqipërisë me Britaninë e Madhe për të kuptuar se çfarë marrëzie dhe patulpsie shkruante. Shtoj
Për shkak të suksesit qeverisë Partisë Demokratike në vitet 2015 në luftën me zero tolerancë ndaj krimit të organizuar, Shqipëria u antarësua në NATO, firmosi marrëveshje në stabilizim asocimit, liberalizoi vizat me BE-n, mori rekomandim në Komisionit Europian për statusin e vendit kandidat. Britania e Madhe ka votuar në të gjitha këto raste në favor të Shqipërisë. Përveç këtyre, ambasadori King Smith, para se dizinformonte dhe mashtronte në mënyrë groteske qeverinë e madhërisë ti, mendoj se do duhet kishte lexuar dosjen e bashkëpunimit të ngushtë në fushën e zbatimit ligjit midis vendeve tona në vitet 2005-2013. Bashkëpunimi i ngushtë i qeverisë Partisë Demokratike me autoritetet zbatuese britanike në luftën krimit të organizuar, duke përfshi këtu edhe operacionet fshetat përbashkat të bazura dhe në burime njërzore, është vlerësuar lartë nga përfaqësuesit e mbretërisë bashkuar. Drejtori përgjithshëm i agjensisë së krimit të rënd dhe të organizuar SOKA, agjensia unike kryesore është e këtij kombi, Bill Hughes, në shtator të vitit 2009 deklaroi në Tiranë se ju jeni një aliat i vlefshëm i Britanisë madhe në luftën kundër krimit të organizuar dhe se ne do të kërkojmë që modeli bashkëpunimit me ju të shtrihet dhe në vende të tjera. I rikujtoi ambasadorit se në rastin e dështimit në një rast të njërit prej operacioneve tonat përbashkëta të fshehta, të bazura në burime njërzore, në Britaninë e Madhe, zyrtar të lartë të këti vendi, erdhen direkt nga Londra dhe një akt fisnik kërkuan ndjes sepse dështimi jo pa pasoja lidhej me palen e tyre dhe jo palen shqiptare. Si shteksova dhe mësi për në dokumentet e Home Office, pranon se nuk ka mundur të vërtetoj lidhjet e mija me bandat kriminale, por thot se kjo akuzë mbështetet nga Fatjon Dauti, të cilin më poshtë thot se kjo akuzë nuk mbështetet as me Fatjon Dautin, dhe pastaj në mënyrën më qesharake paraqitet se solla këtu edhe një video e shpërndar nga Lul Basha, ku kriminel të damkosur emrohet Flamur Noka, Klevis Balliu, Grigels Muçollari, Gazmen Spahiu dhe Miftar Lumeshi, njerëz këta të katër drejtues kryesor të PD-s gjatë gjithë kohës tyre, kurse Miftar Lumeshi, një mbështetës i pa diskutuar shumë i PD-s, i cili për hirë zvërtetës ka qenë mik dhe sponsor, si të ka pohur vetë, i Lulzim Bash, mik familje i ti. Po këte e lashtë se s'kishtë të këtim. Si do qoftë, para jush dhe shqiptarve, por edhe nërkomtar i them ambasadorit se uroj që në emër të bandë se Elbasanit edhe të bandave tjera përfaqësuesi i tyre Taunant Balla të të shpreh të t'jap një falënderim apo mirënjohje, sepse me akuzat tuaja ndaj meje, natyrisht është një përpjekje mirane për të më mbyllë gojën, po unë me të njëjtën vendosmëri do të denancoj krimin dhe kriminalët në të katër anët e vendit tim, kudo që janë, kudo që janë. Tani, akuzat për korrupsion, këto ishin akuzat me cilat Alistair King Smith dhe Norman Duncan kanë paraqitur para Home Office se unë kërcënoj sigurin e mbretërisë bashkuar. Ish president, ish kryeministër, një dëndonë, po. Për korupcionin, akuzë e parë, akuzohem se kam pasurur në mënyrë të paligjshme biznesmen Damir Fadlić për faktin se në vitin 2009, me vendim të Këshillit Rregullimit Territorit, Këshillit Kombëtar të Rregullimit Territorit, është zgjeruar edhe me 810 hektar parku energjetik i Porto Romanos. Burimi, rrjeti Birn, Balkan Insight, Reporter Alp, të gjitha të George Sorosit.
Kjo është një akuzë qesharake e cila mendoj se nuk nderon ata që e kanë formuluar. Parku energjetik i Porto Romanos është ngritur me 51 hektar në vitin 2001 nga qeveria socialiste, u zgjerua në vitin 2009 për nevoja strategjike të vendit dhe pas një studimi të hollësishëm të disa digastereve dhe pushtetit vendor, u zgjerua me 810 hektar. Në brendi të këtyre 810 hektarve, gjeneshin edhe 12 hektar tokë të blera tek privatet nga Damir Fazliç. Potenciali dhe planet për zgjerimin e parkut kanë qenë të njohura dhe të publikuara në fletore zyrtare dhe mediat kombëtare. Të mendosh se parku u zgjerua me 812 hektar për shkak të Damirit se kishte 12 hektar, je një njeri që s'ke respekt për veten tënde dhe tallesh me veten tënde. Një akuzë tjetër, qesharake për korrupsion, bazohet në pretendimin se në vitin 2006, gjatë marrëveshjes midis Alt Telekom SA, që kontrollohej nga aksioneri privat kompania turke Çalik 76% të aksioneve dhe një kompanie private amerikane, Damir Fazliç, sipas një proces verbali pa vul, pa firmë, të hedhur në internet në Word dhe jo PDF, i pas ka kërkuar 1 milion dollar bashkinvestitorëve për kandidatet e zgjedhjeve lokale. Burimi, si gjithnjë, Birr, Balkan Insight, Report.al të George Sorosit. Për të bërë besueshme këtë trillim, Home Office thotë, mendoj unë se është i keq informuar, thotë se në kohën e kësaj bisede, Alb Telekom ishte kompani shtetërore. Dhe natyrisht, me që ishte kompani shtetërore, për të hapë dere e asaj tjetërës duhet paguante si pas. Por kjo është një mashtrim. Në vitin 2006, Alb Telekom ishte një kompani private në 76% dhe investitori strategjik që i kishte ble, kishte drejt në parablerjes dhe 26% të aksioneve si që i bleu. Parablerjes, vetë autori i artikulit shkruan se nuk u gjet asnjë gjurmë e këtij transakcioni dhe se Damir Fazliç në atë shkrim mohon në mënyrë kategorike një kërkesë të tillë. Por të gjitha këto fakte ignorohen nga Home Office. Duhet të shtoj për ta mbyllë Fazliç. Kur ky biznesmen nuk ka investuar, nuk ka sponsorizuar, nuk ka dhënë 100 dark për Partinë Demokratike, as edhe për Sali Berishën ose për njëri tjetër në rrethin tim. Kur? Damir Fazliç, pasi ne jemi larguar nga pushteti, ka investuar dhe investon me 10-10 milion euro në Porto Romano, në depozita dhe ka projektet me kompanitë të ndryshme dhe është një biznesmen pra që kur dhe në gjatë periudhës qeverisjes son, a i ka ble tokë, por unë nuk ditë këtë bërë 100 darë investim. Kjo është lidhur me Fazliç. Raporti i ka të gjitha në linjë. Një tjetër akuzë që ka të bëjmë për tani, me qenë se ju e dini që në atë periudhë Sali Berisha konsiderohej brenda dhe jashtë si i pa korruptushëm, mafia George Soros drejton të gjithë artillerinë e saj mediatike kundër fëmijëve të mi. Dhe ndigjoni akuzat. Në një akuzë ka të bëjmë për fshirjen e vajzës sime, si pas një artikuli, po, një akuzë atakon vajzën time në një artikull të këtyre tre medjave të Sorosit. Por, leti lam medjat, titull e artikullit premton se do të tregoj logaritë bankare dhe vërmëtarit e Argita Berishës. Por, që ndohë? Për patrullësin e autorit,
Në artikull paraqitet si prov aktiviteti dhe llogaria bankare e një studimi e një studio tjetër ligjore. E një studio tjetër. E një personi tjetër. Normalisht Home Office i ka pranuar këto trillime dhe pranon sërish se ato e dobësojnë artikullin dhe se nuk i përkasin sepse nuk i përkasin vajzës time. Vetë, e dobësojnë se nuk i përkasin. Po, 4. Me që jemi të akuzat për vajzën, shikoni gafen që është bërë me këta akuz tjetër që do lexoj tani. Është përqeshur. Ky është rasti i investitorit pakistanez Zanfar Ansar, i cili kërkoi ndihmë nga studio ligjore e vajzës për investime në një termocentral në Porto Romano. Si të gjithë akuzat, edhe kjo bazohet në një artikull tjetër, të Birni dhe sigurisht të Sorosit, mafjes Sorosit. Por nëse mos merrim me burimin informacioni, merrim me faktet. Po, është vërtet se Zoti Ansar ka qenë klient i studios ligjore të vajzës time. Dhe vajza ime në pranitë dëshmitare i ka bërë të qartë që në takimin e parë se do t'i afronte shërbim vetëm për procedurat investimeve private pa lidhje me qeverinë dhe sektorin publik. Sepse, nëse bëhej fjalë për partneritet me qeverinë apo sektorin publik, ajo ishte në konflikt interesi dhe ligji nuk ja lejonte. Ansar, një konsul i emëruar nga Fatosnano për Shqipërinë, i konfirmon asaj se nuk i intereson partneriteti me qeverinë dhe punën ai do vazhdoj si investim strikt privat. Janë dy dëshmitarë prezent në takim që faktojnë këtë komunikim. Më vonë Ansar ndryshon mendje, kërkon proces PPP me qeverinë. Tani, në gjojë, vajza ime e refuzon në mënyrë kategorike këtë kërkesë, sepse ishte konflikt interesi. Kjo është fakt. Ka dëshmitar prezent kur është bërë refuzimi. Pra, akuza për korrupsion nga vajza ime bazuar në një artikull obskur pa asnjë provë nga Birni Sorosit, në fakt është një rast ku provohet se vajza ime respektoi plotësisht ligjin. Ajo ka refuzuar një klient të studios saj për shkak të konfliktit të interesit dhe ka dëshmitar për këtë, ndryshe nga artikulli që paraqet disa njerëz dhe dokumenta. Konsulli pretendon se vajza ime nuk i shërbevi për arsye se ai nuk bleu parcelën e tokës dhe ai nuk ra dakord me tarifat që ajo e tarifoi punën e saj. Por studio ligjore vajzësive nuk i ka afrua ati asni parcel konkrete, sepse nuk kishte, nuk dispononte të vetë me njërë që ka bërë ajo. Rekomandimin e eksperde se ku e kërkon të ajë parcel në toks, afer Hekurullës, afer autostradës, afer stacionit elektrik e këto me radhë, ja kanë të reguë në hartë, i kanë thënë se kjo është zona që plotëson kushtet që ti kërkon. Por, ai kishtë menduë se në përjetë vajsime do të hapë të derën e kryeministrit për të marë tendra pagar. Së dyti thotë për tarifat. Tarifat e certifikuara nga dhoma evokatist provojnë se vajza ime ka kërkuar ato tarifa që ka fiksuar dhoma shqiptare e avokatisë për avokatet dhe që i ka rikonfirmuar në një rast tjetër gjykata kushtetuese e Shqipërisë. Lexoni për këto raportin me për detaje. Në një kohë kur sot, familjarët e kryeministit aktual të Shqipërisë marrin çdo tender të qeverisë. Është prezant për shqiptarët kujtojnë se dikur vajza ish kryeministit refuzonte klient sepse kërkonin bashkëpunim me qeverinë e jo më të çonte ndërmend se ajo mund të fitonte tendra për vete apo për klientët e saj. Akuza për librari Misha. Misha. Rasti Misha, nuk mund të them se, Piro Misha, ish drejtuesi fondacionit Soros në Shqipëri, sillet në këtë artikull të cituar si burim nga Home Office. Ai gënjen haptas
ambasadorin amerikan, do të më falni, se këtu do të jemi qartë. Nuk përmendet emri Piromish, por vajza pasi hetoi mirë e mirë këtë publikim të WikiLeaks nga Withersi, gjeti se librarie vetme në Pallatin e Kulturës ishte libraria që mbante emrin e Piromish, ajo e ditë e Piromish, dikush tjetër më ka thënë se është të vllajt Piromish, Misha me një fjalë. Dhe ky i thotë, gjenin haptas ambasadorin amerikan duke i thënë se një mosmarrveshje zgjatur që ai kishte me investitor italian u zgjidh më një herë në favor të tij sapo ai kërkoi ndihmën e vajzës time. Kjo histori nuk ka ndodhur kurrë, por ajo është një nga shembujt më të qartë që tregon strategjinë e drejtuar nga fondacioni George Soros. Këtë artikuj të mediave të Sorosit, këto artikuj i përgjenshtruan në atë kohë një për një nga vajza ime, por në dallim nga të gjithë mediat e tjera, mediat e Sorosit nuk publikuan përgjenshtrimin e saj. Ju kujtohet personalisht unë, por kisha ndaluar, jo vetëm, kisha ndaluar administratën pas një zotimi elektoral se mediat nuk mund të paditen në gjykata. Dhe në këtë kontekst, këtë rregull ju nënshtruan dhe fëmijët e mi, sepse nuk ishte kuptim që fëmijët e mi të padisin gazetarët dhe punojësit e administratës mos padisin gazetarët. Kështu që ata nuk e publikuan ndonjëherë përgjenshtrimin e vajzës ime dhe ju e keni në raport, e keni kopjen e përgjenshtrimit të publikuar në atë kohë. Tani vjen një, kërkoj durimin tuaj, një akuzë tjetër, akuza për firmat piramidale. E mbetur pas një fakt prova po dokument për të provuar korrupsionin tim, Home Office më akuzon pas një bazë për lidhje nxitje dhe përfitime nga skemat piramidale të 27 viteve më parë. Burimi, Culture Trip, Unheard, edhe një artikull i një punojësi të IMF. Sërish pas një bazë, akuzohen për nxitje dhe përfitime nga skemat piramidale 27 vite më parë. Asnjë provë, si të ishte një artikull në portalet e Sorosit apo të miqve Trumps. Nxitja dhe përfitimet nga skemat piramidale janë dy fjalë shumë interesante. Meqë Home Office dhe po i shqytoj meqense Home Office nuk paraqet asnjë provë për këto. Si nxita unë skemat piramidale? Duke mos përfshirë asnjë institucion të qeverisë në investime në skema, ndryshe nga çfarë bën vendet tjera të rajonit. Apo mos i nxita duke mos i mbështetur kur ato, duke mos marrë pjesë në asnjë event apo aktivitet të tyre, duke mos pranuar kur asnjë donacion partiak ndaj tyre, apo se i padita në gjykata përvendimtari të paligjshme. I nxita se angazhova qeverinë të zbulonte rrugë ligjore për të mundësuar mbylljen e tyre. Nëse i nxita unë, përse u arrestuan dhe u proceduan penalisht drejtues të tyre pas rënjes firmave? Tani le të flasim për përfitime. Çfarë përfitoi Sali Berisha nga këto firma? Kjo është shumë e thjeshtë. Përfitoi rrëzimin nga pushteti. Le të vazhdojmë. E bukur është se Home Office mirë që ka dështuar të paraqesë prova për këtë akuzë, po për ironi, ajo ka afruar prova të qarta se piramidat ndodhen sepse qeveria shqiptare, FMN-ja dhe banka botërore nuk e kuptuan çfarë ishin, duke kontradiktuar vet akuzën që më kanë bërë. Sepse eksperti i FMN-s, sipas raportit të Home Office, shpreh se FMN-ja dhe banka botërore fillimisht kanë sugjeruar që këto skema të integrohen në sistemin bankar. E kuptoni ju? Pra, FMN-ja dhe banka botërore i konsideroni vërmëtari legjitime.
Kjo do thotë se skemat piramidale janë mbështetur se legjitime nga institucionet më të fuqishme financiare të botës, sepse nuk kuptoheshin si të tilla në atë kohë. Për ta mbyllur mbrojtjen më poetike, më ka bërë vetë parlamenti i mbretërisë së bashkuar. Vendimi im më i fortë që kam marrë në jetën time ka të bëjë pikrisht me skemat piramidale. Pas rënjes së firmave, unë deklarova se qeveria nuk e merr përsipër kur borxhin që nuk e kishte kontraktuar. Duke qenë i bindur se kjo do të më kushtonte humbjen e zgjedhjes e ndoshta të gjithë karrierën time politike, por e mora këtë vendim për dy arsye. E para, arsye morale, sepse subvencionimi i borxhit do të bëhej në kurriz të qytetarëve shqiptar që nuk kishin investuar në këto skema. Së dyti, subvencionimi i borxhit ishte kundër çdo parimi themelor, moral njerëzor dhe të ekonomisë së tregut dhe do krijonte një anomali të rrezikshme për ekonominë e Shqipërisë. Por gjithashtu, edhe më rëndësishëm është vlerësimi i vetë parlamentit mbretërisë bashkuar, që cilëson qëndrimin tim dhe të qeverisë së Partisë Demokratike si qëndrimin e duhur ligjor. Ky parlament, në raport në ti me titull The Largest Heist in the History, Building the Great Pyramid, The Global Financial Crisis Explained, të publikuar në vitin 2009, pra ta përkthejmë fani, vjedhja me madhe në histori, raporti, ndërtimi i piramidës së madhe, kriza financiare globale shpjegohet, të publikuar në vitin 2009, kushtuar kolapsit të skemave që të investimit që plakosen Cityn e Londrës, qendër numër një botërore të transakcioneve financiare, dhe bankat të tjera në vitin 2008, në raport në ti, parlamenti shkruan, drejtuesit e Cityt, tregtarët dhe financierët u dëshmuan se ishin furnizues piramidash, jo më të sofistikuar, megjithëse ndoshta me sjellje më të mirë, ka ironi brenda, se sa homologët të tyre, gangster shqiptar që kryen skemat e gjashme në vitin 1996-97. Vazhdon raporti. Përballë një shkrirje të plot dhe një skenari shqiptar, qeveria, është fjala për qeverinë britanike, u pajtua me kërkesat e bankierëve dhe financierëve dhe injektoi para në një shkallë të paprecedent, duke dhënë garanci të gjëra. Nëse qeverit, vazhdon raporti, ndjekin rrugën e vazhdimit të injektimit të parave, ato do t'i bëjnë takspaguesit të varur nga sistemi financiar në të njëjtën mënyrë që fajdexhit kriminal kontrollojnë klientët e tyre. Borxhi i tyre rritet gjithnjë më shumë dhe klientët vazhdojnë të paguajnë përgjithmonë. Për sa më shumë që është mundur të nxirret prej tyre. Vazhdon raporti. Në një ekonomi normale të tregut lirë, një biznes që dështon duhet lejohet të shembet. Nëse një biznes është një skem piramidale gigante, si sistemi aktual financiar për Britaninë e Madhe, ai duhet lejohet të shembet dhe drejtuesit dhe operatorët e tij duhet të ndiqen penalisht. Në fund të fundit, drejtimi skemave piramidale është i paligjshëm. Dhe, së fundi, nëse qeverit nuk likuidojnë skemat piramidale, globale, parat që ato injektuan do konvertohen me kalimin e kohës në instrumente toksike, si për shembull letra me vlerë, dhe do të paguen organizatorve dhe klientëve të privilegjuar të këtyre skemave në rast në Shqipëris, gangsterve dhe miqve të tyre, thot raporti britanik. Por tani, ju lutëm vëmendjen. Duke par pas, thot raporti, në vitet 90, gangster shqiptar duhet të ndjehen vërtet tinatosur, duke pasur parasysh se atyre
nuk ju ofrua një paket e tillë shpëtimi nga qeveria shqiptare. Sali Berisha, midis vazhdimit të pushtetit të tij dhe moralit, ligjit, zgjodhi ligjin dhe moralin në fushatën elektorale të vitit 1977. Ai doli para shqiptarëve 97, më falni, 97. Në një kohë kur Fatos Nano u zotua se do të rikthente çdo qindark në skemat të humbur, në skemat piramidale. Unë i rash Shqipërisë kryqet të rthur, duke u thënë shqiptarëve se nuk mund të kthej asnjë qindark të humbur në skemat piramidale, sepse qeveria nuk mund të njohë kur një borx që nuk e ka kontraktuar. Borxhi është i vjetër sa vetë njeriu. Borxhi që s'është marrë nuk njihet kur. Me këtë zotim, unë isha i binur 100% që humbisja pushtetin, por unë nuk doja kur një pushtet që qëndronte mbi amoralitetin dhe mbi shkeljen e ligjit. Tani, së shtati, pas piramidave, Home Office ka ciktuar si provë, në mënyrë të çuditshme, disa raporta ndërkombëtare që prekin çështje korrupsioni në Shqipëri. Bie në sy se Home Office dëshpërimisht përdor si provë raporte që i referohen ekskluzivisht qeverisë së Edi Ramës dhe nuk kanë asnjë lidhje me Sali Berishën dhe qeverinë e tij. Po, në disa raporte tjera, për të ilustruar kapjen e shtetit, ata përmendin procesin heqin, përmendin rastet e Lulzim Bashës dhe dy ministrave tjerë. Lulzim Basha është burimi kryesor i shpifjeve të ambasadorit King Smith si mik i tij. Ndërkohë që pas heqjes së imunitetit të çdo deputeti, janë në gjykatë. Gjykata e re, gjykata e vjetër, gjykata ata kanë kaluar proceset dhe nuk ka asnjë akuzë të faktuar kundër tyre. Citohen raportet e Departamentit të Shtetit, në të cilë ka kritika, por harrohet se pikërisht në kohën e atyre raporteve Shqipëria u antarësua në NATO, pikërisht në kohën e atyre raporteve Shqipëria mori liberalizimin e vizave, pikërisht në kohën e atyre raporteve Shqipëria firmosi MSA-n, Shqipëria trefishoi investimet e huaja, trefishoi eksportet. Pra, asgjë faktike të lidhur me personin e Sali Berishës. Të dashur miq, këto pra ishin provat e famshme në cilës bazohet shpallja ime non grata. Mjafton të hidhë një sy raportit për kuptue që është një vepër e turpshme e korruptokratëve dhe jo një hetim i mirëfillt i bazuar në prova, fakte dhe dokumenta. E gjithë kjo e gatuar nga ambasadori King Smith dhe pasardhësi i tij, pasi është ai që ka gënjur qeverinë e tij me këto dezinformime amatoreske i keq përdorur nga Edi Rama dhe Erjon Veliaj dhe kundërshtarët e mi politik. Është e kotë theksoj se gjatë viteve në pushtet, qeveria shqiptare është vlerësuar për luftën kundër korrupsionit, ishte vendi i parë në botë që vendosi prokurimet të totale digitale publike për çka organizata e Kombeve të Bashkuara pas certifikimit të sistemit i dha Shqipërisë çmimin e dytë në botë për transparencën. Shqipëria arriti pragun e Millennium Challenge Corporation. Shqipëria njohë atë që është quantum leap i vërtetit 30 viteve, kaloi nga vendi me të ardhura nga grupi i Kombeve me të ardhura të ulta në grupin e Kombeve me të ardhura të mesme të larta. Po them dhe masa tjera, po i keni në raport dhe nuk ka ndonjë po. Kurse gjatë viteve në opozitë,
Ky që më akuzon mua për korrupsion ose këta që akuzojnë, un kam qenë kam bërë prokurorin publik në mungesë të prokurorëve të vërtet. Kam denoncuar Edi Ramën. Lidhjet e tij të tmerrshme me korrupsionin. Kam denoncuar të gjitha aferat e tij korruptive, po këto nuk kanë ardhur për shtat. Alistair King Smith, as dhe McGonigalit apo McGonigalit me fustan. Kam denoncuar familjarët e tij që marrin tendra si lukuni. Kam denoncuar rritjen me 18 herë të prokurimeve publike e tjerë e tjerë me radhë. Do vazhdoj ta bëj sepse është interesi publik i vendit tim. Tani, me 21 korrik, unë deklarova para jush, para medjave, se ky vendim i qeverisë britanike mund t'jetë i lidhur me Five Eyes Treaty. Çfarë është Five Eyes Treaty? Është Five Eyes Treaty është një traktat i vendeve anglosaksone, Shtetet Bashkuara, Britanisë, Kanadas, Zelandës Re dhe Australisë, në të cilën disa masa që merr njëra i zbatojnë të gjitha. Por ishte vet ambasadori King Smith që të nesërmen e përgjenjështroi këtë. Dhe unë, natyrisht, reagova. I thash, e ke bërti atëherë, dhe i thash që unë do të sulmoj publikisht në mënyrën më të vendosur. Tani, Home Office thot në fund, se duhet të mbështesim, thot qeverinë e Shteteve të Bashkuara. Mirë, po kjo, në fakt, është një ndihmë që më jep mua. Po pse është një ndihmë? Tu kemi të bëjmë me probleme ligjore. Five Eyes Treaty nuk i pranohet me drejta europiane Britanisë madhe, në mënyrë kategorike. Në Parlamenti Europian, Parlamenti Europian ka një rezolut në cilin nuk lejon sankcionimin pa procese gjyqësore, pa vendime të gjykatave. Tashti, nuk po nalem unë ju të flasë për sankcionimin nga State Department, por po u rikujtoj këtu se vetëm para një muaj, dy muaj, ish drejtorin detyri i shërbimeve inteligjente të Shteteve të Bashkuara deklaroi se para largimit nga detyra kur unë mbuloja këto shërbime, isha i deleguar për Ballkanin i presidentit Trump dhe isha ambasador në Republikën Federale Gjermane, në dosjen Sali Berisht nuk kishte asgjë të tillë. Dhe se akuzoi direkt sekretarin Blinken në një shkrim tjetër, në një shkrim tjetër të botuar në një media të madhe amerikane si agenti George Soros për Ballkanin, pikrisht për shkak të sankcionimit të tij. Dhe se ai thot Grenell nuk paraqiti dot asnjë fakt dokument as kongresmenve, as medjave, as kërkujt për sankcionimin tim. Prandaj unë nuk po nalem më të analizoj këtë sepse unë e kam zgjidhur atë problem, e kam hedhë në gjyq dhe do vazhdoj gjyqin pavarësisht se kjo ka krijuar një pa diskutim, një revolt të ligjshme, por unë nuk e kam bërë si një dëshirë për të përballë me krye diplomatin e botës, unë kam respekt për vendin e tij dhe për State Department është zyra që jam fut më shumë, zyra e huaj ku unë jam fut më shumë për të kërkuar ndihmë dhe mbështetje dhe mbetem pafundësisht më njohës. Por zotëria më mori një vendim me të cilin shkelmoi dinjitetin tim dhe unë s'po bëj gjë tjetër vetëm po mbroj dinjitetin tim. Por, një gjithë do them këtu, se skandali fundit i McGonigal, Mark Rossini, Lou Bladel, tregon të gjithë flikështin e këti procesi të i cili unis për sankcionimin tim për konspiracion.
ndaj politikës jashtëm amerikane sepse kundërshtova projektet e George Soros-it që donin të coptonin Kosovën, kundërshtova Ballkanin e hapur dhe kam vepruar shumë drejt me ndërgjegjen më të pastër. Ky projekt vazhdoi me McGonigal, të cilët ju garantoi ju, nuk them 100%, por në përqindjet më të madhe janë autorët e kësaj dosje që ju lexova ju. Se ndryshe s'mund të jetë. Dhe ata që e shohin pastaj atje, e shohin që kjo është një turp dosje, që s'mund të jepet, s'mund të dorëzohet, s'mund të publikohet, se hidhet poshtë më njëherë. Me të drejtë, shtrohet pyetja, si është e mundur? Home Office të bazoi akuzat dhe vendimet e tyre në gënjeshtra shpifje dhe trillime absurde. E vërteta është se këto akuza janë dëshmi e qartë e lidhje korruptive të ambasadorit King Smith dhe paraardhësit të tij Norman Duncan me qeveritarët dhe politikanët e Tiranës, të cilë në ndikim në tyre korruptive kanë transmituar si të vërteta tek autoritetet e vendit tyre gënjeshtra të medjave, të deklaratave, dosjet përpunuara nga McGonigal, Lou Bladel e të tjerë. Shemuj të dizinformimit të ambasadorit King Smith ekzistojnë të qarta në relacionin që i bën Home Office. Ky i shkruan se pas përjashtimit të BRI, se përjashtime quhet, anglisht quhet expulsion, nuk quhet sankcionim. Pas përjashtimit, thot, Berisha ka ndërmarr sulme ndaj qeverisë madhristi dhe ndaj ambasadorit. Një gënjeshtar, pa dinjitet, nuk ka ndërmarr kur, asnjë sulm ndaj qeverisë madhristi. Asnjëherë. Përkundrazi, edhe pasi kjo qeveri më sankcionoi në mënyrën më absurde, kur erdhi puna te kriza e kanalit, unë qëndrova fuqishëm, denoncova Edi Ramën se po eksporton kriminalitet pasi shkatroi sistemin TIMS. Denoncova Edi Ramën se po bën deklarata politike kundër konservatorëve në pushtet. Dhe këto deklarata u publikuan në mediat shqiptare dhe mediat e Britanisë madhe. Si bëra asnjë sulm dhe asnjëherë. Ky s'ka memorje. Jam personi që kam rivendosur marrëdhënie diplomatike me Britaninë e madhe. Jam personi që kam firmosur zgjidhje të gjitha problemet të trashëguara nga 45 vjet diktaturë komuniste, çështja e Floridit, kanalit Korfuzit dhe tjerë tjerë më radhë. Jam prit në nivellet më të larta, të ati shteti, nga mbretresha, kryeministra, në radhë. E thash dhe njëherë, Britania Madhe kam shtet në çdo hap Shqiprin. Pse unë do të sulmoja qeverin? Po ky për të mbrojt vetën e ti tani. Një mashtrus, për të mbrojt mashtrimit e ti, kërkon të zemroj qeverin, të thotë se ky ka sulmue. Asi sulm nuk i kam bërë qeverin, dhe nuk i bëjt. Jo, unë kam fakte, dhe majem tek fakte. Tani, ju lutëm, se po jafrohet fundi dhe jam shumë një njojës për vëmendin që më kushtuat. Shikoni qëfar i shkruan, qëfar i rekomandon Home Office, disa kohë më parë, kur i kërkojnë mendim si t'ja bojnë, se i patë se si dalin gjërat. Jo, thot. Heqja, thot, e përjashtimit Berishës me procedurë ligjore, e ka fjallin me gjukatë. Me gjukatë. Do t'ishte një dëmtimi madh i reputacionit të mbretërisë bashkurë. I reputacionit ndërkombëtar dhe veçanërisht në Ballkanin e Hapur. I keni të gjitha në materialet e... Por, thot, vazhdon kë, por të mbrojt keqëbërin e ti, por, thot,
edhe heqja para procesit ligjor do të ishte një lloj dhe më shumë e dëmshme për reputacionin e Mbretërisë Bashkuar. Do më thanë si pas ti, reputacioni vendit ti mbrohet duke mbajtur gënjeshtra, trillime, shpifje, dhe jo duke bërë të vërtetën, transparencën, ligjin, shtetin ligjor. A mundet një njeri qytetëror të sillet në këtë mënyrë? A mundet një njeri me një psikologji qytetare, një zyrtar, që i shërben njerëz prej administratave më brillante, të bëjë një rekomandim të tillë? Po në këtë dokument e keni aty aneksi G quhet, i shkruan, se kohët e fundit i thot, nga politikanë të ndryshëm në Klapa Edi Rama, janë bërë deklarata të ashpra ndaj qeverisë së madhërisë saj. Dhe tani, kjo, po t'ja hoqë ndërishë, e dëmton dhe më shumë reputacionin. Por që lidhje kam unë me deklaratë? Unë për kundrazi. A i bëri deklarata kundër qeverisë britanike, unë bëra deklarata pro qeverisë britanike, dënova këte si eksportues krimi. Dhe për ta mbyllë këte aneksin e tij të famshëm, që oftoi të gjithë ta nxjerrni, i thot, reputacioni bie, thot, se Berisha, thot, do ta shfrytëzoj këte, thot, për dëshmuar se s'ka, po t'ja heqim, se s'ka lidhje, thot, dhe tani, thot, sidomos tani në prag të fushatës elektorale të 14 majt 2023. Pra ky ka hallin e fitores Edi Ramës dhe s'ka hallë se mos rritemi ne në pik. Nuk mund të mos komentoj këto rekomandime të ti si rekomandime të një njeriu të cilin korrupsioni e ka zhvesh nga çdo parim. S'ka parim. Për të e drejta, ligji, gjykata, e vërteta, nuk ekzistojnë. Tani, për të shpjell pak, në përpjekje për të mbrojtur trillimet e tij që i ka dhënë qeverisë britanike, kundër Berishës, shkelqësia e tij King Smith paraqet Carlo Bolinon si dishmitar të pa anshëm. Në gjoni që farë thot. A i vlerëson besushmërin e medjave të Bolin, si Shqiptarja Kom, Report TV, si media që anojnë pak nga qeveria, por jo dhe aqë shumë. Ky përshkrim është një tallje me realitetin dhe shqiptarët që jetojnë këtë vend. S'po flas më për to se çfarë përfaqëson Carlo Bolino është e qartë për gjithë shqiptarët. Së fundi do t'u them se janë jo një, po disa burime shqiptare, zyrtare, të kësaj majorance, që më kanë informuar se ky zotëri, duke shkelmuar dignitetin e tij, kalon nga institucion në institucion, nga digasteri në digaster, dhe u thot, me jip një prova për Berishën, se la ka hedhë në gjyqë, do fitoj gjyqin, me gjeni prova. Këto janë të turshme, dhe këto së nërojnë farate, nuk nërojnë asë madhrinë e ti mbretin, që përfaqëson, asë qeverinë dhe ministrinë e ti tjashme. Mund të ketë gjëra të tjera, por unë u them që e gjitha kjo pra është e gatuar nga mafia e George Sorosit në një betejë amorale për të goditur opozitën shqiptare, por shkatrimi i opozitës është shkatrimi i një kombi dhe këtë e faktor më mirë se kush do tjetër Shqipëria, nga e cila janë larguar mbi 1 milion qytetar gjatë qeverisjes së përfaqësuesit George Soros, Edi Rama. Unë ju falenderoj me shumë mirënjohje.
mund të kem harrua në gjë, po i keni të gjitha, mos për toni shkarkojeni. Alf, ku është, ku do bërë shkarkimi? Do ketë një web, web i posaçëm, ku ju keni 4 variante, 2 në Shqip, 2 në Anglisht, një të shkurtër, një të gjatë, si të dëshoni, me gjithë dokumentat përkatëse. Urdhoni. Përshëndetje, Zoti Berisha, Bekim Vici, Top News. Ju në fakt drejtuat gishtin për shpifje ndaj disa medjave, por edhe ndaj kundërshtarve politik, përfshi këtu Zotin Vasha, Erion Veliajn dhe Zotin Edi Rama. Nëse ndaj medjave ju thatë që e keni si parim tuajnë që nuk hapni procese gjyqësore apo nuk boni denoncim apo kallëzime, a do të ketë nga ju denoncim për shpifje ndaj Lulzim Bashës, Erion Veliajt dhe Edi Ramës? Pyetje drejtë është kjo. Tani, e kam një problem. Ti e kupton që njëri nga viti i parë në vitin e 79 nuk ka padit njëri, nuk e ka shumë për mbarë që t'ullet e të shkruj padit. Por me gjithate, unë të falenderoj për pyetjen se do t'a shqyrtoj qëndrimin tim. Zoti Berisha, përshëndetje, Isami Zyraj nga Ora News. Kam dy pyetje. Pyetja e parë, ju përmendët dy ambasadorët e fundit të Mbretërisë së Bashkuar në Shqipëri si të korruptuar. A keni prova dhe a keni hetuar se çfarë kanë përfituar këto ambasador nga Edi Rama dhe qeveria e tij, meqense ju i quani të korruptuar dhe me sa pash në raport nuk keni dhënë ndonjë fakt konkret që këto ambasador janë të korruptuar? Dhe pyetja e dytë lidhet me median që ju e denoncuat më shumë ditën e sotme, që është Reporter.al ose Birn Albania. Pyetja e dytë. Pyetja e dytë lidhet me Birnin, me median që ju e quani media të Sorosit. Po, Birn. Në 10 vitet e fundit Birn Albania ka fituar çmime ndërkombëtare për cilësinë e lartë gazetareske dhe ka denoncuar, ka bërë artikuj që kanë tronditur për hirtës së vërtetës qeverinë e kryeministit Rama. Si ka mundësi logjikisht një media e cila bën investigime kundër pushtetit është e lidhur me George Sorosin dhe ju akuzoni Ramën si përfaqësuesin e George Sorosit. Pra nuk qëndron logjikisht. Së pari, pyetja e parë. Korrupsionet, siç ja u kam thënë unë, jo se më fal se po i referova vetë, po si të dini, janë politike, erotike, monetare. Të trija. Të trija. Të trija. Por, që një ambasador i dashur, mik, të marrë dhe të thot për një njëri që ka kontribuar në sigurinë e vendit ti, me fakte dhe dokumenta, të marrë dhe thot pse thot Lulzim Basha Fation Dauti, të cilin se kisha parë kur një jetën time, as një orë, ta paraqes si argument se organizata e tij kriminale është rrezik dhe unë për shkak të lidhjeve të mia, ai ose është i korruptuar politik, sepse punon kundër kësaj opozite për llogaritë kësaj qeverie, të them dhe tjetër, në kohën e krizë, ky çfarë qëndrimi ka mbajtë që ta dishti? Ky ka kap bashkëpunëtorë të mirë dhe u ka thënë, mos u acaroni shumë me qeverinë në këtë kristal se mos posulojmë Ramën. A pra, një, po marë politikë, po ato dy tjera, ato i din gazetarë, duke i diu. Nuk me rëmunë me dy format tjera të... Por, që të genjej tull, qeverinë e vetë, pa bërë një verifikim, që të thotë se Berisha ka lidhë me bandë Elbasanit, pa, futu pak ti aty, në Google dhe shift denancimet e mija. Prejti minut. Personalisht, sigurisht që e kam detyrë publike dhe unë e bëjë. Po s'kam asë një gjënë, se mua asë një bandë, asë më ka kërsnua, asë më ka bërë, asë një... Por, gjërsa të bëjnë ty, si gazetarë, gjërsa të bëjnë qyvetarëve, gjërsa të presin gjoba biznismenve, sigurisht që do të qëndruat ma i tyre. Së treti, Damir Fazliq, garancit janë dhanë
nga Lulzim Basha e Rion Velia. Kam informacion. Po si mund thosh ti e pasurove ku në një parcel 815 hektar ky kishte 12 hektar. A mundet një mendje normale ta thot një gjë të tillë? Po punë e para i thot që kjo s'qëndron. Punë e dytë i thot që kjo s'është e vërtetë. Punë e tretë i thot që ky njeri ka denoncuar bandat më shumë se kushdo tjetër. Punë e katërt pyet në arkivat e veta dhe shef bashkëpunimin që ka patur edhe 1996. Po ta them në atë periudhë. Shërbimet inteligjente britanike kanë nërmarë, kanë projektuar nga Shqipëria operacione nga më të jashtëzakonshmet. Nga më të jashtëzakonshmet. Prandaj nuk isha shok i tij, ç'është vërteta. Ta them, dhe keq që po flas në këtë mënyrë. Ai duhet të thellohej pak. Por aty ai ishte i vërbur. Pse? Ato ti gjej qeveria e tij. Unë them që është korrupsion politik. Për mediat. Po. Gjatë 2005-2013, dy ose tre punojës administratën me morjen time kanë padit mediat dhe unë nuk kam kërkuar të largohen nga administrata. Ka qenë problem ky, nuk ka qenë problem delikat. Pse? Nuk ke drejti ti thuash tjetrit mos padit në gjykatë. Jo. Do të jesh i vetish. Ku bazonte e drejta ime? Ku e bazoja? Se unë bëra një premtim elektoral. Bëra një premtim elektoral. Bëra një premtim elektoral. Që nuk do ketë padi. Dhe i kërkova administratës të zbatoj premtimin elektoral. Atë bazën morale e gjeta të ky premtim. Ndaj dhe unë, edhe fëmijëve të mi, u thash që do t'i bëni përgjinishtrimin vajzës, edhe t'ja uçoni t'a publikojnë. Nga moralitet të plot, duke dëshmuar se ishte projekt me qëllim, nuk botuan, dhe e ken raport e-mailin që u ka dërguar atyre. Po përsa i përket birën, pavarësisht se unë them këto, mos harro se kur e shtrin për tokë, me shqelm në fyt, gazetarin e birën, dhe pastaj e zgjidhi me faqe zezë si ditë ai, Sali Berisha që i vetmi zë që i doli Zot aty. E ke qartë besoj, historinë e ti me Tom Doshin. E ke, dije si u zgjidhi, si e zgjidhi Toma. Pra, nuk kam unë a priori, po kur mediat përdorin praktikat tila, po ta kishtë publikuar, asë një herë zdo thoja një fjallë. Jo, e botoj përgjënështërimin, kaqë. Kaqë. A është kod për të publikuar përgjënështërimin? është detyrim. Besoj se u përgjigja pyetjeve. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Në fakt, Zoti Berisha, çështja e non gratave me pranon gratës Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe asaj të Britanisë madhe është me juve dhe jo me Partinë Demokratike. Por ju keni vendosur që në këtë betejë të përfshini edhe Partinë Demokratike. Sa, Zoti Berisha, e keni dëmtuar ju Partinë Demokratike në betejë që keni përfshirë me jeni përfshirë në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Britaninë madhe? Osman, asnjë përfshirje Partia Demokratike nuk ka. Edhe webi ku do të afishohet raporti, nuk është i Partisë Demokratike, është web personal ekspres i Sali Berishës. Atëherë sot Partia Demokratike është e izoluar totalisht nga faktori ndërkombëtar. Prit një minutë, shkojmë këtu. Tani, pse demokratët dhe jo vetëm ta këtu, po 500.000 që votojnë për opozitën, hedhin poshtë me përçmim, një vendim të tillë, ata e njerëz idealit, që nuk mund të mashtrohen. Kjo është përgjigja ime. Ska lidhje me unë, thash, asnjë lidhje, por e bëj këtë për vendin tim. Ja u thash që në fillim, nuk është kjo një ekspoze për pafajsin time, jo absolutisht. Sa ato u pajo, shko njërë pyët në Skap, sa herë guvernatorja i vizitoj për t'i gjetë dosje Sali Berishës, ma dje u zotur publikisht dhe ja u sillim nga Amerika. Në shua po jo?
Ja, pra, nuk ka pun partia, ka pun e vërteta, ka pun Shqipëria. Ka pun Shqipëria, sepse një qytetar shqiptar, një drejtues politik, një ish president, një ish kryeministër, përpiqet t'i mbyllet goja në mënyrat më mafioze, më të padrejta, më të turpshme. Zotë Berisha, është fakt që nga momenti që ju keni marrë drejtimin e Partisë Demokratike, pra grupimit që drejtoni, në zyrën tuaj nuk ka ardhur asnjë ambasador apo faktor tjetër ndërkombëtar, dhe është kjo një izolim i cili vjen për shkak të nëngratave që ju keni marrë? Absolutisht në zyrën time kanë ardhur jo një, po disa ambasador, dhe ka që s'kanë ardhur. Por është një fakt tjetër. Do të them, edhe para dizinimit, nga dita që unë jam larguar, gjerë ditën që jam dizinuar, mund të them që nuk kam patur, përveç Donald Lui, cili vinte periodikisht në zyrë time, unë kam qenë një herë në ambasadën turke për ngushëllime për Demirelin, kam qenë një herë në ambasadën e Izraelit, kam qenë një herë në ambasadën amerikane për dy herë kam qenë për një herë për ngushëllim se vdiqi nga ish president dhe një herë tjetër. Pra unë nuk jam njeriu që ruaj kaq shumë aktivitete. Kam respektin më të madh për ambasadorët, po ata kanë punën e tyre, unë kam punën time. Kjo është shumë e thjeshtë. Dhe pyetja e fundit, ju keni sulmuar ose keni akuzuar shumë fort ish ambasadorin e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Yuri Kim, e po ashtu edhe ambasadorin e Britanisë Madhe, King Smith. Zoti Berisha, ka rregulla dhe ju jeni shumë mirë ndërkombëtare, por edhe sa i përket diplomacisë që një ambasador nuk vepron asnjëherë pa lejen apo pa miratimin e vendit nga ai vjen. Pra, këta ambasador ju po thoni që po ka një agent të tyre përveç asaj që u dikton shteti i tyre më në këtë rast? Osman, të garantoj që s'ka shtet në botë që i thot ambasadorit gënje. Nuk ka shtet në botë që i thot ambasadorit dizinformo. Dhe unë besoj se paraqita këtu faktet mjaftueshme, se ky ka mashtrua qeverinë e tij. Unë besoj se kam paraqit faktet mjaftueshme për Yuri Kim, e cila iku sikur të ishte sekretare, imagjinoti, a mund të imagjinosh një ambasador, që kur unë, pa asnjë tendencë, por absolutisht me ndjenjë më miqësore, i bëj thirrje autoritetet të Shtetit Bashkuar të hetojnë pronat e saj në Shqipëri, dhe thirrja ime është prapë valide, kush e përgjegjështroi zotëria, mund të thuash pak. E përgjegjështroi Edi Rama. Po si mund të ndodhi kjo? Po e ka aty punojës kamerat, punojës në ambasadë. Del kryeministri thot, kote ka i thot, sepse ajo është polake, nuk është, se kisha unë për Yuri Kim polak, e kisha për zonjën. Për zonjën. Dhe unë qarë thashtë, tetohet. Pra, para këtyre mpleksjeve, që do them unë se i ka thënë qeveria e ti që të flasë kryeministri, ja nuk i thotë qeveria e ti. Qeveria e ti nuk thotë përgjigjet kryeministri i vendit për një problem të tillë. Të garantoj, nuk mundet. Se, tani, e keni parasysh se kam qenë kryeministër, kam kryesuar qeveri. Ato limite se e një qeveri i kam unë. Pyetje tjera? Po. Zoti Berisha, duke parë gjithë të panoramë tuajën, ne që jemi këtu, gjithë kjo elitë mediatike dhe personalitete që janë këtu në këtë salë, që duhet të mendojmë për drejtësinë botërore që neve e lusim, që Amerika është shteti së drejtës, shteti i human, ai qytetari thjesht shqiptar, si duhet ta kuptojë
dhe e dyta. Që nga 1913-a, 110 vjet përpara, që ishte prologu anti-shqiptar që ndodhi në Londër, në konferencën e ambasadorëve dhe deri ke Kingfieldi anglez, edhe sot me Gonigalet e tjerë lidhjet gjithmonë me Rusinë. Çfarë imri duhet të thonë kësaj panorame kur në 46-ën Lev Nosi, një personalitet i madh, ju mbyll dera nga konsulata angleze se kërkoi strehim dhe atë e pushkatuan. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Tani unë mendoj se nga raste të tilla nuk mund nxjerrin konkluzione të përgjithshme dhe këtë e them me bindjen më të madhe. Amerika është superfuqia e lirisë sot, pavarësisht nga gabimet që bën, qoftë dhe luftrat gabura, jo dvogla, luftrat gabura, që e pranon se ishte gabim. Por, rendi botror, të cilin ajo arritit garantoj, vlerësoj se është rendi më i mirë në historinë e njerëzimit. Kështu që rastet të shkëputura, të veçanta, janë të pa diskutueshme, jo të pakta, por ato nuk mund të eklipsojnë as rolin, as fuqinë e lirisë në këto vende. Qoftë në Britaninë e Madhe, që e njëjta gjë vlen, nuk është superfuqi siç është Amerika, por është aliat kryesor, dhe nuk jashtë teorisë gabimit s'del askush. Jashtë teorisë gabimit nuk del askush. Po të lexosh, ata kanë një merit. Duhet ta njohim më shumë se kushdo. Njohjen e gabimeve shumë vështirë që të mos e bëjnë dhe po të ndjekni, sigurisht të gjithë ndjekni, janë të vetëdijshëm për gabimet që bëhen, i shpallin, kjo luftë u bë gabim, kjo ishte kjo kështu gabim tjetër. Me një fjalë, ai është një vend që me tërësinë e veprimeve të saj udhëheq botën, bën gabime po i korrigjon. Absolutisht. Absolutisht, s'kishte asnjë, do më thënë, të gjitha të stisura nga, por më fani, në qofë se dalin të këpytja pse direkt ambasadorin, e akuzoj sepse janë fakte, sepse lidhje me bandë e Elbasanit se kënë gjuhë kur në njërë njëtë, por e tha Lulbasha, e tha Lulbasha për disa rrethana të caktuara të tij që unë ja demaskova. Dhe ky e merr siç e thot Lulbasha, pa ditë se ç'bën, edhe e çon, e përdor si argument. Kush mund ta bëj tjetër përveç ambasadorit e kur? Tjetri që ta dini për ta mbyllur, Norman ka qenë drejtor në zyrën e sanksioneve në Home Office dhe është. Prandaj nuk ka një tendencë përkundazi. Tani unë fillova betejnë mediatike, sepse më duhesh kisha disa dokumenta, pa dokumenta se bëja dot, dhe do t'a bëj. Dhe gjyqësore dhe mediatike. Është, nuk mund të sillej ndaj një kombi në këtë mënyrë. Askush nuk mund të sillej në këtë mënyrë. Askush. Nëse s'ka pyetje tjera, faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë.